që unë kam hyrë në Universitetin e Arteve të Tiranës, ka qenë një vitë të katër. Shpesh e quaj vetëm me fat që kam kryer studimet në atë kohë, kur universiteti ishte në kulmin e punës, seriozitetit dhe të kërkesave. Në gjeneratën time kam pas artistë cilët sot janë mjaft njohur në vendin tonë, por edhe në Evropë. Kemi qenë një gjeneratë mjaft e mirë, kemi punuar dhe kemi nxitur njëri tjetrin, dhe aty kemi marrë edhe bazën e artit, pastaj me kalimin e kohës sigurisht kemi zhvilluar profesionin tonë, se ashtu sikur dihet nga gjithë, profesioni fillon në universitet, por nuk përfundon kur e mbaron. Gjatë gjithë kohës duhet të studiosh, të lexosh, të zhvillohesh, të ecësh mbrapa në kohë, aq më tepër me artin, që kërkon dhe përkushtim, kohra të gjata pune, dhe të them të drejtën, nëse do të pyesja vetëm në një herë, që a do ta kisha ndruar një profesion tjetër, do të përgjigjesha gjithmonë jo. Nuk do ta ndroja as një profesion, sepse është një përveç një profesion i bukur, a lën gjumë, lën krijimtari mbrapa. Nuk është diçka që konsumohet brenda ditës, javës apo vitit, por produkti yt, puna jote, mbetet dhe është një mundësi për të shprehur për jetimet e tua, botën të ndre, të brëndshme, në qenjen të ndre, por duke hapur klapën dhe duke shtuar që do shumë përkushtim. Të merë shumë kohë, të merë shumë energji, por ndjenë kënaqësinë e punës në momentin që i shef punimet e tua. Unë nuk jam majë vajza sa po mbaruar studimet me 2-3 punë rreth vetes, me disa vizatime. Unë tani jam e rrethuar nga punët e mia. Punët e mia janë edhe nëpër hapësira të ndryshme, Shqipëri, Kosovë, Evropë, të ekspozuara, ose të vlera nga pronarë caktuar, dhe gjitha këto t'japin kënaqësinë ty të punës tënde, për të vazhduar dhe për të nxitur dhe për të dashur edhe më shumë. Ndërkohë që ju po më bënit pyetjen, më ktheve mbrapa dhe më kujtove euforinë time edhe gjithë gjeneratës time, po dhe studentët sot në momentin që hyn në një universitet që kanë ndryshuar, aq më tepër që universitetet e artit janë të gjitha me konkursa. Dhe është vërtet një eufori e madhe, një dëshirë për të përfituar çdo informacion dhe për të zhvilluar. Pastaj kam përshtypjen se është ndjesi dhe nga komunikimi edhe me miqtë mi. Kur mbaron studimet vërtet ke një rënje, sepse kthehesh në një realitet tjetër ku ke dhe dilemat e tua. Një lidhje me profesionin, një lidhje me qëtjen në funksionimit tëndin si artist apo të çdo profesionin tjetër. Por mendoj që të pak të mua të ndodhur kështu, që kjo nuk zgjat shumë, është një kohë e shkurtër e pyrjeve të tua deri të stabilizohesh ose të gjesh rrugën tashmë. Dhe për fat mirë unë më njëherë mbas studimeve, mbas 6 muajsh, në qershor kam mbaruar studimet dhe në tetor kam filluar si pedagoge e lëndës së pikturës në Tiranë, dhe vendi i punës dhe komunikimi me kolegë, miq, artist dhe dëshira të rikthehen në mënyrën më të fuqishme. Unë prapë e them, jo vetëm profesionin tim, besoj në çdo profesion do kjo, që fillon të rritet dëshira për të kapur hapat e kohës dhe për të bërë më të mirën për profesionin tënd dhe për të treguar ti identitetin tënd me punën tënde. Mua kjo më ka ndodhur dhe nuk kam dalur që nga periudha mbas studimeve edhe deri sot. Edhe është një punë e bukur që ti e sheh veten duke u rritur gjithmonë më tepër, duke i rritur më mirë të them, ose duke i zhvilluar vizionet e tua, duke selektuar gjëra që t'janë dukur ndoshta tepër, ka se her pas herë në profesion e kthen kokën mbrapa dhe bën një analizë, sepse arti nuk është vetëm punosh, por është mendosh shumë, të vëzhgosh shumë,
të shpëtosh shumë të marrësh informacione nga të gjitha anët. Nuk është të thjesht të sjellësh kokën dhe të përqarë të shikosh, po të vështrosh në thelë çdo fenomen të ri të hartit në këtë rast, flas për profesionin tim, dhe çdo fenomen dhe çdo gjë që ndodh në shoqërinë tënde për ta përkthyer atë pastaj profesion, në rastin tonë në mënyrë figurative në artin, figurativ, dhe për të qenë koherent në kohën që jeton, sepse nëse mbetesh vetëm në periudhën e studimeve dhe ligjëratave të asaj kohë, sigurisht që ti do zbehesh edhe do mbetesh, koha do të lë prapa. Unë gjithmonë kam qenë kërkim për diçka e tjera, nuk jam e kam respektuar punën time të mëhershme, por gjithmonë kam dashur diçka më lart, më mirë të sjell për publikun që më ndjek, por edhe të bëj veprën time në mënyrë të rendishme, pa lënë ndonjëherë shpirtin tim artistik, por edhe duke menduar, duke vënë në dialog simbolet që i vendos në punën time me hapësirën në atë përgjur, por edhe me vetë publikun, se si bëj një ndikim, një reflektim të publikut që më ndjek në punën time. Unë jam duke u përgatitur për ekspozitën time personale, e kam bërë një koncept me punimet reja, inspirohen pikërisht nga situata që është në Kosovë, në temë Shqipëri, mund të temë në Balkanë. Në mbisundojnë simbole që lidhen pikërisht me që unë i kam zgjedhur për t'i pareqitur, dhe që unë mendoj që këto simbole do të më përfaqësojn atë që unë shoh, mendoj dhe ndjej në artin tim. Përveç që punoj për këtë ekspozitë personale, kam ftesën dhe jam në kontakt me kam ftesë nga Roma dhe nga Parisi për një ekspozitë në 2018, dhe jemi duke më komunikuar për realizimin e këtyre, por ajo që kam më afër është projekti ExpoArt me titullin Ne të rjet, që unë e mbaj prej 10 vjetësh dhe tashmë jemi në edicionin e saj të 10. Kjo është një ekspozitë mjaft e mirë, kam ndërvite, jam e sigurt për të që po e komplimentoj këtë punë, për shkak se ndërvite kam marrë shumë komente të mira, është shkruar në gazeta dhe media, ku vlerësohet si një ekspozitë multimediale e artë konceptual me artistë vendor, po dhe ndërkombëtar, që janë artistë ndërvite, kanë ardhur artistë të cilat kanë një jetë aktive shumë të madhe në Evropë, ku këta artistë që unë i ftoj kanë 3-4 ekspozita në galeri dhe muzera. Mundohem që ti bashkangjis artistëve tanë në Kosovë, për shkak që të bëj një thirrje që nuk jemi larg tyre, sepse vetë duke qenë dhe pedagoge në Akademinë e Arteve, ne nxjerrim për çdo vit nga 100 artist, 90-100 artist, është një numër goxha i madh, një energji e madhe që shpenzohet për artë. E kam parë si një dëshirë time për t'i dhënë mundësi këtyre artistëve të rinj bashkëpunim me artistët evropian për të ekspozuar në këtë projektin tim. Që në momentin që unë kam ndërtuar për thamën e kësa ideje, kam menduar që do të shkoj deri në edicionin e 10 dhe aty do t'kam mbyllur për të bërë pastaj një botim, një libër ku do të përmbledh punën time, qëllimin, se përvojën time, eksperiencën time, bashkëpunëtorët me cilët kam punuar, artistët pjesëmarrës, të letë mbetet si një përvojë e imja për brezat e tjerë, apo dhe vetë ky projekt në tretë ka bërë historinë e saj, dhe do të jetë një gjurmë e mirë për artin Kosovë.
sigurisht ka momente të vështira, por unë jam natyrë sfiduese edhe kam një botë time që nuk i rris problemet, se ndonjëherë problemet vinë edhe duke i rritur shumë në kokë, por i ka përcej pengesat. Unë personalisht kam pasur fatin që të kem një familje që më kam bështet gjithë kohën, edhe përveç kësaj kam pasur fatin që kur erdha në Shqipëria përsëri jam pedagoge në lëndën e pikturës edhe të nudës në Universitet të Prishtinës, kështu që janë sa gjëra që rjedhin natyrshëm vetë si mas edhe fatit që të ndjekë në pas, por vështirësit që unë i kam parë kanë qenë lidhje me bashkëpunimet. Kjo është problem për të gjithë besoj, edhe për ata që na dëgjojnë, që është shumë e vështirë të bashkëpunohet, jo vetëm në profesionin ose në fushën e artit, por në të gjitha aspektet. Për shkak sepse ende nuk është mësuar puna në grup, por të bërë më të mirën të gjithë bashkë, por zakonisht se cili ka qefë tjetë kryesori. Edhe kjo përbën një problem të madhë për të finalizuar në sukses një projekt. Për shembull, këto vështirësi kam hasur herë pas here në projektet, në këtë projektin me të rjetë, gjithsesi ja kam dalë, edhe ajo ka qenë e suksesshme, unë vetë jam ndjerë krenare me punën që kemi bërë, por vazhdoj të mendoj që është shumë vështirë bashkëpunimi, sepse ne kemi një profesion shumë të bukur që mbyllemi këtu në ateljet, se cili në ateljen e tia, dhe kryon largohet nga ajo helmi që është jashtë, dhe ti mund të hedhësh atë helm në veprën tënde dhe ose atë gjën e bukur që për jashtë dhe të kryosh paqen në vete, mos të ambash që të kohën aty. Por herë pas here, të ke nevoj për një zgjim. Zgjim duat tem për një organizim, për një nxjerrje në publik të punës tënde, me kohë të gjatë. Dhe ti kur zgjohesh dhe del nga atelieja për të ballafaquar me këtë proces, shef pengesa pas hera. Varet sa i fort të jetë, i ka përcesh ato dhe të shkosh drejt qëllimit. Unë e kam këtë veti dhe ndjem krenare që e kam, sepse shpesh njerëzit të thyen dhe i lënë gjërat përgjysëm. Fakti që unë e çova qëllimin tim deri në edicion e 10, kjo është shumë e mirë për mua, pra të regon që unë nuk thyen gjatë rrugës. Sigurisht tani kam për qëllim të punoj shumë, të realizoj qëllimet e tjera të mia, dhe besoj që ti kem sa më të lehta punën, po dhe funksionimin në këta hapësira tona, aty ku unë do të vendosem ose do të funksionoj. Do profesion, nëse nuk i zoti, nuk plan. Dhe varet sa përkushtohesh dhe sa punon, për të reguar që i zoti. Sepse dhe një shkollë si për mjekësi, apo për arkitektur, apo qka temi, jurist, nëse nuk i zoti në profesion, sigurisht nuk të të materializosh edhe me të ardhura financiare profesionin cilin ke zgjedhë. Pra kjo nuk është vetëm për artin, është për çdo profesion. Sot ka ardhë koha edhe që duke që është shumë rrëmuj, dhe ndë njëra në të verat dali në pa, unë besoj dhe historia ka të reguar që ata ka njëtë në shkurtër dhe afatin në shkurtër të tyre, me kalimin e kohës, çdo gjë po shkon në vend vetë. A që sa na çuditësin gjërat për njerëz që i njohim shumë mirë, që si janë të aftë dhe vendosen diku, a që na jep bullnet për jetën kur shohim që me kalimin e kohës i zbehet imazhi, ose vetë ata e shohin që nuk janë për atë punë. Pra, dua ta përmbledh për të rinë që më the, që nëse vazhdojnë të punojnë,
nëse këngulin që t'jenë më të mirët, sot ka dyrë shumë, dyrën të hapura si në vëndin tonë, si në rajon dhe si në Evropë. I kanë të gjitha mundësit për të kontaktuar, i kanë shumë mundësi për të komunikuar me personat e duhur, se në jetë ka lidhje dhe me kë takohesh, ose me kë punon, dhe pa tjetër mendoj që puna del, asë njerë nuk të të humbi, vetëm duhet të punë.